Hajde, hajde. Jo, heq s'po kam se kryet diçka po ka kallë që të po ungjëm pak. Mos pat, Hajde, do. Mos je parana, ke të punu nëjse a? Ja. A po jepëm pak të? Haj. Ramun e marrë të te, se ti njëri mesëm, je pravu edhe për para, tash më se erdhëm, çka me bo, çka po thua, ka më ja dhonë, çka me thonë. Pasha Zotin Se unë e ty be një mirë bashkë, se më dalë pak pej. Ja herë letë së heq, se e faniri bëll në farë dolle vërgjie, bëll në farë zavargjie është. Po për me ikë të keqe dhe më ngumu ti, e kësha shit këtë ata të ka zanë aty, Shu, ajo që ajo s'vjen ran hiq, ajo s'vjen ja ran hiq. Kur tokën e bofë së shrej aty, mos zall, ajo s'vjen ran hiq, pa ajo është i ardhën aty. Atina i bje me dalë, se je neve. Po, qashtu e bre, po, mas ju hi, ai nuk del me të mirë. Jo, s'është kjo pajtimi jemi që pajtoj me këta. Unë e që është thash, më ngumue, qashtu ja bën, ma mirë bje mos me ron ai belean ai. Rom, ti si kur ti mush vesh dikush, si kur mi e di që po bujmë llaf qështu, ose si kur bëjsh llaf me vlla temin qështu je të thonë, unë pej veni nuk dal. Pe tokës po, pse atina kuf që me dal i bjen me dal atina.